Ish-presidenti Ilir Meta ka lënë sërish sot ambientet e paraburgimit 313 për të dytën ditë radhazi, pas ndarjes nga jeta të babait të tij Rexhep Meta. Ndryshe nga një ditë më parë ku u zhvillua ceremonia e varrimit në Çepan të Skraparit, Meta këtë herë është drejtuar në ambientet ku po mbahet pritja e ngushëllimeve nga familjarët, miqtë dhe të afërmit. Gjatë ceremonisë së ngushëllimeve janë parë bashkëpunëtorë dhe figura politike, mes tyre dhe Sali Berisha i shoqëruar nga dhëndri i tij Jamarbër Malltezi. Berisha ka dhënë dhe një deklaratë pas takimit me Metën, duke e konsideruar situatën e tij si një rast politik dhe duke akuzuar qeverinë për trajtim të padrejtë. Biseda ime ishte e hapur në një mjedis të hapur dhe natyrisht gjatë kësaj kohe biseduam për aktin e turpshëm se të mbash të burgosur politik vetëm nga frika dhe tmerri, siç bën Edi Rama, është një akt për të cilin s'mund të them gjë tjetër veçse vazhdon me përpikmëri dhe besnikëri rrugën e babait të vet. Leja e dhënë për Metën i ka mundësuar atij të qëndrojë pranë familjes në këto momente të vështira, ndërsa pritet që ai të rikthehet sërish në paraburgim pas përfundimit të afatit të lejes.